It's your birthday. Gjoksin e vogël por zemrën e madhe. Fedes i bën urimin tipik Kiarës. Blogeria Kiara Ferragni dhe këngëtari Fedes janë nga çiftet më simpatik në Itali, të cilët kanë famë dhe jashtë Italisë. Fashionisti e njohur në të gjithë botën feston ditëlindjen dhe ka marrë qindra urime. Por ai më epiku ka qenë nga bashkëshorti i saj Fedes. Gjoks i vogël, zemër e madhe, kështu e uroi këngëtari partneren e tij në ditëlindjen e saj. Dhe video e tij është bërë edhe virale. Çështja e gjoksit të Kiara Ferragnit jo pak herë është njëstruar nga shtypi roz, por në formën edhe të batutave. Fedes e ka sill atë në vëmendje si një lloj qasje për të gjitha vajzat me gjoks të vogël. It's your birthday.